Vladimir Putin e sundon Rusin për gati 2 dekada gjysmë. Кто-то попадает в зависимость от табака, кто-то от наркотиков, кто-то становится зависимым от денег. Говорят, что самая большая зависимость от власти. Në zgjedhjet presidenciale të marsit në Rusi, ai pritet të sigurojë një mandat tjetër 6-vjeçar në pushtet. Opozitës ruse thuajse i është mbyllur goja. Tani, 71-vjeçar, Putin kontrollon rreptësisht vendin e tij pas 24 vjetësh në pushtet. One of the dangers of being in power for so long is that we've seen this for sure with President Putin, that his inner circle has narrowed. Psikiatri Kenneth ka ndihmuar në analizimin e udhëheqësve botror për qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. We look at the brain functioning of someone who's been in power for decades. We look at how they make decisions. There is some literature in the study of leadership psychology that suggests that aging leaders that their thinking, their cognitive style may become more rigid as they age. And this may be more accelerated in authoritarian societies. Në prag të pushtimit në shkallë të gjerë të Ukrainës nga Rusia më 2022, Putin mblodhi zyrtarët e tij më të lartë të sigurisë për të aprovuar planin e tij për marrjen me forcë të vendit fqinj. Мы собрались с вами для того, чтобы обсудить ситуацию, которая складывается сегодня на Донбассе. There's much more tendency now toward groupthink and toward confirmation biases where those surrounding Putin tell him what he wants to hear rather than what he needs to hear. And this really came out in that famous meeting that was televised when the war in Ukraine started with his whole National Security Council and him sitting apart from them, where he really just wanted validation. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да или нет? Поддерживаю предложение. Any attempt at even asking a question or criticism led to a public humiliation, as we saw with Sergei Narishkin, the head of the SVR, made a comment or question. He was very publicly humiliated on international TV by President Putin. Pa pikpamje mos pajtuese, një udhëheqës mund të bëjë më lehtë llogaritje të gabuara. Disa kritike kanë quajtur pushtimin e Ukrainës nga Putini llogaritje të gabuar strategjike të bazuar në informata të këqija. When one has been given more power than one is capable of handling, then it has very dangerous ramifications in that one's expectations will balloon into a kind of megalomania. And because these are pathological drives, they don't come from a healthy place. Në Rusi, regjimi Vladimir Putinit është karakterizuar nga shtypja gjithnjë e më brutale e opozitës. In a frantic attempt to try to fulfill these unfulfillable, unrealistic expectations, one goes to extreme extents. In other words, to persecute others who may bring reality into the picture, to wage wars in order to distract and to devastate population. Pasi Putin nisi pushtimin në shkallë të gjerë të Ukrainës, shtypja e kundërshtarëve nga udhëheqësi i Kremlinit arriti nivele të paprecedente. For the leader to desire that level of power instead of sharing it or delegating it or even becoming tired of it, then one might say that there is a higher likelihood of some impairment being there, that it's either overcompensation for inner feelings of lack or a kind of aggression in terms of a need to control. Teksa Putin pritet të marrë një mandat të pestë, ai mund të qëndrojë në pushtet deri të paktën më 2030, për 3 dekada të plota sundimi. Duke ju afruar moshës 80 vjeçare, Putin mund të ashpërsojë edhe më shumë kontrollin mbi Rusinë, teksa vlerësimet psikologjike parashojnë që udhëheqësi në moshë të bëhet edhe më i paepur e më i izoluar.